واسمعي يا أمتي، ما عدت أصبر أن يموت بياني، شعري يراودني لأقذف جمرة مما حوى صدري من النيران. ما عاد يحويني سكوتي والبكاء، أنا لست مجبولا على الخذلان. أنا في يمين الشمس تشرق عزة، وأنا الثريا همة وتفاني أنا مسلم والمجد يقطر كالندى، والعز كل العز في إيماني. أنا للحياة راؤها ودواؤها، وأنا الشهاب إذا بدا سترى. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا، أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة، اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. تداشر ليزر مسلمان، الله جل شانه وجل جلاله مكت آيت كريم تشعرنا الله أعلم بمراده. نيتم ديسا منو ذمارم ديسا فريم ننهي نفيال بتا الله ذو الجلال ذنن كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام دوك ايولوت الله تفوتي بلوت الله تدي ديشا لبنت مشيرشا تا الله ما مشيرا نبهت نمسي جنحتا برا عذاب تجهنم تناشبطن جنة الفردوس نصيب تنبون. آمين. لازر تداشر يمينن هي نسورة سبكور سورة فصلت بس أشريش نن هي نعيت تجلى زوا برايوش إن قدره من دي سفيال تشكورتا تدا هرجم سامينوت نعيت يون مياف تشكورت دوكش برسونا الله ذو الجلال جفري ماري تونا تتسيلة هرجم نكد وانت ذن كد مومنت الله ما جنت الفردوس تنكم بنصار. آمين. لازر تداشر ajetët që lexojmë nga kjo sure kanë për qëllim të na largojnë prej dalaletit, të na afrojnë pranë hidajetit. Na shpjegon Allahu xhelal se
njerëzit ndahen në dy grupë, besimtar dhe jo besimtar, të mirë dhe gjunahtar. Pra njerëzit thonë ndryshe, si pas imami Gazaliut, njerëzit disa jonë Rahmani, të cilët shkojnë si pas rrugës Allahit, e disa të tjerë janë shejtani, të cilët shkojnë si pas gjurmeve të shejtan. Në mes këtyre ka një grup tjetër, ata të cilët nuk janë asë në rrugën e Allahut, por nuk janë asë në rrugën e shejtanit. Ata janë të mesën, e ata të mesmit mvaret kush dhe ti përfiton dhe kush dhe ti afron. Nëse ata të cilët janë Rahmani, janë aktivist dhe japin kontributin e vetë, që ata ndër njetë shka janë dhe ti përfitojnë dhe dhe ti shpëtojnë nga rrugë e keqë. Nëse ata të mirët janë dembela, janë përtacë, nuk japin kontribut, por shikën vetën vetë vetën, atëherë ja ulon ato të mesmit, ja ulon atyre të cilët janë në rrugën e shejtanit. Pra vëllezër të dashur, si përfaqja është e hapur dhe brumi është i gatshëm, mvarësisht kush do ta përfiton dhe kush do ta gaton. Pra sa ju ngjenge musliman, ata të cilët janë dashamirë të dinit të Allah, ata të cilët janë dashamirë të pejgamberit dhe të islamit, ata të cilët e duan vetë vetën dhe nuk duan vetë të shpëtojnë dhe nuk knaqen vetë në xhenet të shkojnë, por duan edhe tjerët t'i marrin me vetë. Pra sa janë të pregatitur dhe sa janë të gatshëm njerëzit e mirë që t'i përfitojnë ata që kanë mbetë, që kanë mbetë në udhkriç. Pra vëllezër të dashur, nëse ata të mirë nuk japin kontributin e duhur që t'i përfitojnë rinin që kanë mbetë në qërsëka, që kanë mbetë në hamendje, që s'dinë ka t'ja mbanë, atëherë ja ulam atyre të cilët iftojnë në rrugë të keqë, të cilët ja u zbukurojnë të keqë, zejën e lehumu shejtanu amalehu, nga se shejtan ja zbukuron punën e keqë atyre që janë të prishur në shpirtin e tyre. Pra nëse ata të rritë tonë, të cilët Allahu i ka vëzu, të cilët falin namaz, lexojnë Kur'an, e dhunë pejgamberin, e praktikojnë sunetin, e ruajnë synin dhe veshin nga harami, nuk mendojnë keq, gjithmonë mendojnë mirë. Nëse ato janë pasiv, atëherë vëllezrit e tyre që kanë mbetë në udhkriç, do t'u përfiton programi Ti Fundos, në vend asaj Ti Vendos, do t'u përfitojnë filmat e fliqur, do t'u përfitojnë humoret e ndytura, do t'u përfitojnë programet e këqija. Pra vëllezër të dashur, Allahu Dhulxhelal na ka obligu, Allahu Dhulxhelal na ka urdhëru, që na të thirrim në rrugë të Allahut, që të thirrim në sunet të pejgamberit. E nëse jo, atëherë ata të cilët i përfitojnë të këqijt, atëherë shumica bëhet e keqe dhe mblon dhe kaplon e keqja. Pra vëllezër të dashur, o shumë me rëndësi thirrja në rrugë të Allahut. Nga se Allahu Dhulxhelal na spigoj dhe tha, ka njerëz të cilët thonë largohen nga ky Kur'an mos e ndëgjojnë dhe bëjnë shurm që të mos ndëgjojnë. Pastaj ka njerëz të cilët thirrin në rrugë të Allahut dhe ato e bëjnë me urtësi dhe ato e bëjnë me sinqeritet për hir të Allahut Dhulxhelal. E pastaj, nëse ata të cilët nuk duan të udhëzohen, Allahu Dhulxhelal shumë qartë na ka spigu dhe ka thonë, innal ladhina yulhiduna fi ayatina, ata të cilët ja kthejnë shpinën argumenteve tonë, ja kthejnë shpinën fjalëve tonë, pra ja kthejnë shpinën fjalës së Kur'anit, ja kthejnë shpinën hadithit të pejgamberit, nuk e ndëgjojnë fjalën ulemave, nuk e ndëgjojnë fjalën e njerëzve të urt, i cili mundohet ta shpëton nga e keqja, ta largon nga humnera. Vëllezër të dashur, kur rinia jonë nuk ka qenë më në zorë se sot? A dini pse? Se nuk ka kush e ndihmon. Nuk ka program në televizion që afron fe, po ka program që ja nënçmon dinin. Nuk ka program televizion që ja zbukuron bulesën, po ka program që e uren bulesën. Nuk ka festim të maturës me pun të mira, po me gjveshje, me frizura. Zotin arrujt, kurse kemi ndëgju se vajzat tona në shkollën të dveqare të shkojnë të frizerë, dhe
salonet e zbukuris dhe salonet e nusris, hemese në gjdo shtëpi jon afro, e di pse kanë punë, dhe se të datu, për para nuk kishë punë, se frizer ka kishte punë vetëm me nuset, para se qënë nuse, edhe kjo vonu para qih, nga se nuse në pregadit një familja, për te familja, tash nuk e pregadit familja, e pregadit ajo e cila ka qelë dugojnë për ta zbukuru, për tja prishë, bukurin natyrore të cilën ja ka falë Allahu Xhelal. Me gjitha tonë, kur se kemi ndëgju që vajzat tona të vogla në 8 veçare të shkojnë të zbukurohen. Por ku jemi nisë? Por ku ja keni mësi? Por në maturë. Si dhe ta festoni? Me arsintarët dhe me shok të klasës, deri në orën 2 natës. Subhanallah, a nuk është kjo shfrenim o vëllezër të dashur? A nuk është këtë qëroditje në rajnë të familjes, në bazament të familjes? A kështu na dhe të formojnë familje pastaj? A vajza në të veçarët duhet hije me një gjallë të huj në restorane? Veti diti se nësi hinë vetë në barë e ka mbet vetë, se ka dashru asë një. Subhanallah, a nuk është kjo qëroditje? O vlezë, të mirët në gjumë, të mirët nga fletë, të prishurit, të qëroditurit, të zgjuar me programe në radio, me programe në televizion, me lakuriqësi në gazet, sa faqet e gazetës me fotografi të fliqura, ke turp dhe mbarë të marshëndore, ku me të qysh në familje, subhanallah, e qëka të poni riu dhe i reja jon, e shef ambientit, si pas ambientit, do të shkone dhe ajon, subhanallah, e nasu aladini mulurihim, ka një thonje njërëzit shkojnë si pas atyre që udheqin, pra mbaret ku shë udheq programin e televizionit dhe ku shë udheqin gazetat tona dhe mediumet tona, e ku janë ato tjire? Ato janë në gjumë. A ka do një program fetar në televizionin ton? Subhanallah, e atëhere, që e fajsojmë rinin ton? Unë me këto nuk du të fajsoj, por e mjeroj dhe thom mjerë për rinin ton që kam bet në dorën ton. Mjerë për rinin ton që kam bet në dorë të gjumlavecën, në dorë të kopracëve, nga se të mirët, subhanallah, jënë bo pasim, të këqit kanë marë hëvë. Prandaj, mos harot vloj dashë, mos harot djallosh muslimon, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo rastisht ka thonë, do të vinë një kohë që një iri prej atyre, dhe të këtë vlerë sa 50 për juve. I tha një Resulallah, tha prej neve, tha po bashk për juve, një prej atyre, sa 50 për juve. Tha në që ja Resulallah, tha se aj nuk do të gjenë ndihmus nga e mira, po do të gjenë pengus nga e mira. Do të gjenë pengus, do të pengujnë të mira, do të si haruqen të keqen. Pra ndaj, aj djalosh, dhe ajo vajze jonë, e cila erun ndeli, dhe shkonë si pas rrugës a Allah dhe të pejgamberit, të mos frikohen, të mos të prohen, po let krenohen, se ajo vlenë sa 50 vajzë në kohën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Dhe ajo djalosh i ini, vlenë sa 50 djalmosha që kanë jetu në kohën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër të dashur, inna alladhina yulhidun fi ayatina la yakhfawna alayna. Ata të cilët ja kthejnë shpinën Kur'anit Kerim, ata të cilët e nënshmojnë dinin e Allahut, ata të cilët nuk e respektojnë fjalën e pejgamberit, nuk mund të mshehen Allahut. La yakhfawna alayna. Asesi nuk mund të mshehen. Afaman yulqa fi an-nari khairun am man ya'ti amina yawm al-qiyamah. Pra llogarit vllai dashur, ulu dhe mendo, vënoj gishtin të në kokë dhe thuaj, cili është maj mirë, cili është fitus, aj që dhe të hudhet në zjarë të gjehnemit, apo aj që delë para Allahut i sigurt, i garantuar, cili është maj mirë, cili ka vepru ma mirë, aj cili namazin se ka falë, pejgamberin se ka respektu, prindin se ka ndëgju, synin se ka rujt, veshin se ka mrojt, me të këqia është angazhu, në të këqia kohën e ka hargju, apo ai cili namazin e ka falë, pejgamberin e ka dash, prindin e ka ndëgju, literaturë fetare ka lexu, në websajtet e fliqura nuk ka shitju, por vetë vetën e ka rujt, e ka rujt dhe e ka mrojt, ki dhe dale i sigurt para Allahu Xhelal. Cali është ma fitus? Cili është ma fitus, Allah i dashur? Ma të vetë vetën, shife, vire në kantar, cilës pali takon?
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ تليوش مامير اعملوا ما شئتم برا بنوني تشكت دوني تي إلير مصلوي الله قديش المصفال Po Zoti e ka shkrujtun të mos falem, ha? Jo Zoti se ka shkru. Zoti e ka shkrujt ti të falesh, po ti se dëgjon Allah. Pra e amelu ma shi'tun, punoni qka të doni. Innehu bima të amelu në besir, po mos harroni se ai ju shef se qka punon. Ai ju shef dhe ju registron dhe ju kontrolon se ju qka punon. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çu ka thënë? El birru la jebla, e mira nuk humbet, u e dhembu la junsa, gjunahi nuk harrohet, u e dejanu la jemut, gjukaci suprem nuk vdes, a jeshtë Allah, ifa i amel ma shihte, ban qka të dush, kema të dinu të dan, qka do të mbjellish, do të korrish. El birru la jebla, e mira nuk harrohet, Mirë po, është prehi të popolata jonë, thot, e mira nuk dihet, e mira shpit harohet, ke gabu vlajdash. Nëse ti të mirën e bënd për Hasanin, ose Hysenin, për Ahmetin apo Mehmetin, e ato të harohen, mos haro se ajtë që të kontrolon nuk e harohen, dhe ajtë ty ka me shpërblim. Nëse ti a jep një selam dikuj, e ajtë nuk din të ta këthen selam. Vlezër të dashë, për fat të keqë, më të regon një dashamin, qka është e keqëja në mesin tonë, se aj nuk e donë selamin, i ka thonë, Esselamu Aleikum, e ka këthi kryet dhe, diçka thonë, hajë mësëm shurë. Subhanallah, Esselamu Aleikum, Allahu Gjellar thë duhe, idha hujitum bi të hijetin, fe haju bi ahseni minha, au rutuha, Kur dikush ju përshëndetin me përshëndetje të mirë, ju ma mirë kthenja ose qashtu siguran. Kur thotaj Esselamu Aleikum, ti duhet qashtuesh edhe një vakë dhe ti thush dhe Aleikum u Selam. E ti thush vë Rahmetullahi, vë Barakatuhu, se si cëla prej ty një ka nga dhe cëvate. E në vend ti thot vë Aleikum u Selam, ka guzim dhe nuk ka tur, ti thot mësëm shurdha. E tani ajush brengosë. Ka gabu që brengoset, e di pse, se që ki selam ka me të këthiti, ki selam nuk ka shku për kotë, po aj nuk ta ka këthi, do ta këthej me latjet në gjennet të nfirdans, dhe do të thonë ti, o djalosh, selamun aleikum bima sabertun, fe nea me ok bedar, pacha dhe rahatia dhe mëshira e zoti qohë mi ju, se ju ke një duru, nuk ja ke këthi të keqen me të keqen, Po ja ke këthit mirën me të mirë. Këtë selam kanë me ta këthit ti me lachit në gjennet, nëse nuk ta këthena i prishuri në dynjon. Pra nga me këtë du me thonë, se e mira nuk humbe. Mos nga botë të thushe, bona mirë për s'ma diti. Ajë që s'ta diti, kur në më s'ta din? Edhe që duhet ta din të mirën? Muslimoni duhet ta këthen të mirën me të mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që tu ka thonë? Nëse dikush ta afron një grushtuj në mes lumit, duhet që adish për ndërë. Duhet të falëndërosh, e mos flasim për një të mirë më të madhe. Me gjitha to, nëse të mirë nuk ta këthen insani, nuk ta këthen njeriu, ta këthen Allahu Dhul Gjelal. El birru la jebla, e mira nuk harohet, u e dhembu e mira nuk humbet. Isna il ma'ruf, bane të mirë, nëse e ka gjithë vendin të njeriu, fatlu më është ai që e ka pranu. Nëse se ka gjithë vendin të njeriu, Allahu ta këthen ty atë mirën ajo nuk humbe. El birru, la jebla. U e dhembu, la jënsa. Gjunahi nuk harohi. Mështu i si cala që di, tre dit i ka jo. Ajo tre dit i ka për ne, po të Allahu më gjelan mbahet dhe ruhet deri në dit kja meti. Deri në dit që atat këshin dhe të hudhen në zjarë, atat mirët dhe darën të garantum dhe të sigur për Allahu më gjelan. Isna ifal ma shite ose e'mel ma shite bën qka të dush o vlajdashe në këtë dunjo bën qka të dush in lem të stahi fesna ma shite bile si mës kish mbare bën qka të dush nëse s'ke tur fol si të dush vepro si të dush po mos haro kema të dinu të dan qka do të mbjellish do të korish si do të gjindesh qashtu do të amash shpërblimi A keni pa vlezër të dashur, dikush të hudh ferra e të mbjell lule? A keni pa dikush të hudh ferra, të mbjell ferra e të merr lule? Jo vllaj dashur. Jo vllaj dashur. E mira
jep fritin e mirë, e keqja kuptohet. Prandaj Allahu dhul gjelal pasaj thot, i në ledhina ka faru bit dhikri lemma gja e hum, atat të cilët e kanë nëhu fjallën e Allahu, e kanë nëhu Kur'anin, wa innehu le kitabun aziz, nuk prish pun, ani se muhojnë ata, ajo është liber i ndeshëm, vjen nga Allahu dhul gjelal, ajo është katalog, edhe pse kanon katalogu në shtëpi, edhe pse kanon hartën në shtëpi, dhe ka dal në rrugë pa hartë, ajo është hutu, Kur'anit kur fardami si ka bërë. Dhe se këtë dashë, lanje Kur'anit pas dore, hudhe Kur'anit pas shpine, nuk i banë kur fardami Kur'anit, se ajo është imbrojtën nga Allahu dhul gjelal. Ajo është fjale kryusë, ajo ka garantu se dhe të mbrojnë, por fatkeq janë ata të cilët nuk e lexojnë Kur'anin, nuk e respektojnë dhe nuk veprojnë si pas Kur'anit. Pas të Allahu dhul gjelal thët, la jetihin batinu min bejnje dehi, wala min khalfi. Kurse si nuk mund të ketë gabim në ta, se ajo është fjale kryusë. Të nzilu min hakimin khabir, hamid, ajo është i zbritur nga i urti, nga ajo që është i falenderuar nga çdo krijes. Nëse na duke falenderojnë, e falenderojnë qiejt e tokën, dielli e hëna, yjet e drunë, lulet e bimë, dhe çdo gjithë kur bjen Allahu e falenderon, dhe çdo lule kur qenë Allahu zikër e banë, edhe pse ti edhe unë e harrojmë, pra vëllezër të dashur, ma ju kalu leke, pasaj Allahu dhul gjelal, i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kjo vlen edhe për umetin e ti, nga se i miri sot nuk ka kimet. Kështu thuhet o vëllezër të dashur, i miri nuk ka vlerë. Sot është koha e manipulantëve, sot është koha e renave, sot është koha e dallavereve. E kemi marrë në qafë kohën, koha gjithnjë është e mirë. Mos e shani kohën, se koha është e Allahu dhul gjelal. Po mjeroni vetë vetën. Pra, e kam ri kjo generat për fat të keq me shumë punë të këqija, me shumë çoroditje, me shumë frenime, vëllezër të dashur. Por koha është kohë. Koha është në dorë të Allahu dhul gjelal. Punët e mira i bëjnë njerëzit dhe punët e këqija i krijojnë njerëzit. Ndërsa Allahu dhul gjelal ka urdhëruar të mira ka ndaluar nga e keqja. Megjithatë, Allahu dhul gjelal i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Ma ju kalu leke illa ma kad kila lir rusul min qablik." Ty nuk të thuhet përveç ajo çka ju thon pejgamberëve para teje. I është thonë nga Allahu dhul gjelal en la ilaha illa Allah. Nga Allahu është thonë që të adhuron Zotin që s'ka tjetër posti. E si është prit nga njerëzit fjale e pejgamberve? Si e kanë prit njerëzit fjale e pejgamberve? Një numër i vogël e kanë prit mirë, ndërsa shumice e kanë prit keq. I kanë thonë Hazreti Nuhit, ma në rake tebe ake ille ledhine hum e radhiluna. O nu, po na nuk shofim pranteje, vetëm ajo shkala e ullet. Ajo shtresa e ullet e populatis. Ku janë njerëzit e pasur? Ku janë njerëzit e dishëm? Ku janë njerëzit e shkolluar? Kështu i kanë thënë Hazreti Nuhit. Ti nuk të besojnë përveç shtresa e ullet e masës. Kështu i kanë thënë edhe Hazreti Lutit. Kështu i kanë thënë edhe Hazreti Musës. I ka thënë Hazreti Nuhit: "Wa ma naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna ba'di ar-ra'yi." Ata që s'kan mend, ata që janë mendje lehtë, ata që s'kan peshë në mesin tonë. "Wa inna lanadhunuka min al-kadhibin." Bile na kemi bindje se ju rreni. Subhanallah. Kështu i ka thënë pejgamberi, na kemi bindje se ju rreni. Pejgamberi të rren. Subhanallah. Kështu në këtë formë janë gjetë ndaj pejgamberit. E që ka thonë Hazreti Musës, që ka thonë Firauni, wa inni le edhun nuk e ja Musa me shura, unë o Musa kam bingje se ty të ka zonë si hiri, pra ja je si hirbas, ja të ka zonë si hiri. Që ka kanë bo me Hazreti Isëm, kanë desh të avrasin, që ka kanë bo me Hazreti Jahin, e kanë prej përgjys, që ka kanë bo me Hazreti Zekirjan, të njënë të ne kanë bo, pra i kanë, o vëllezër të dashur, i kanë nënshmu, kanë janë mundu të imposhtronë për Allah, i kanë ngritë. Kjo është e historia e popujve me pejgamberin. Pra Allahu dhul gjelal i thot pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam që ta trimzon dhe ta frimzon, që ajtë të mos ligjtohen, që të mos dorëzohen nga fjalët të cilat ja kanë thonë. Po kjo vlen edhe për ne, kjo vlen edhe për të rritë tonë, kjo vlen edhe për të rejat tona. E dini që ka i thonin Hazreti Musës, kur Musa a.s. hinte në det, po nuk u vdishte la kurisht si kur që i futët, e dini që ka thonin, po aj nuk vdishte se ka zhugën. Aj e ka zhugën, prandaj nuk vdishte.
E tash nëse një motër e jonë ambullohet, e dim që e ka bu shamin, i ka laf lopët. Kështu thënë, i ka laf lopët. Kësë ka flokë të bukura, prandaj e ka mbulu trupin. Nëse mbulon, e ka mbulu kryet. Nëse mbulon trupin, subhanallah, e zbaton urdin Allahut, e akuzojnë. Nëse nuk merë pjesë në programet të fëllicura, po të njojnë të na e veprojnë, pra vëzër të dafë. Ma ju kalu leke, illa ma kadkile li rusullin min kabli. Nuk të thohen ti o pejgamber, o Resulallah, përveç aju që ka ju shtonë pejgamberve para tijin. Dhe nuk të thohen ty o muslimon sot, përveç aju që ka ju thonë ashabet e pejgamberit. Aju që ka ju thonë atyre që kanë ftu në rrugë të mbarë. Por ty o vlajdashë, anguron të jesh në taborin e pejgamberve? Anguron të jesh një halkë në sinxhirin e pejgamberve? A nuk ke frikë të bosh një sinxhir në halkë një halkë në sinxhirin e Firaunit? E të bosh një halkë në sinxhirin e Karunit e të Hamanit e të Ebu Gjehlit? Ti vlajdashur, ti djaloshirin, anguron të jesh një halkë në sinxhirin e ashabit pejgamberit? A nuk është shembull për ti Musab ibn Omeri? A nuk do të jetë shembull për ti Muad ibn Jebeli? Musab ibn Omeri, cili ishte djaloshi më halitur në Mekë, nga se i ndroje baba i la shumë pasuri, a ishte mëj bukuri dhe me teshat më të bukura dhe më kanin më të mirë në mesin e Mekës, kura pranoj islamin, shkojnë në Medinë. Shkojnë në Medinë dhe e la gjithë luksuzin për hirë të Allahun dhe pejgamberit. Qka, kush ishte Muad ibn Jebel? Ishte një djalosh të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e porcoli, e hipi në deve, pejgamberi ja krefte deven për kërpeshi dhe e porcoli e nxori prej Medinës. Muad ibn Jebel në deve, pejgamberi ja krefte për dorë. E dini pse? Se e qonte misionar, e respektonte dhe donte se e qonte ta përhap islamin. A nuk do të jesh një hap në zinxhirin e këtyre njerëzve të mira? E kur e nxorën nga Medinja, e përshëndeti fort pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muad ibn Jebelin, djaloshin e ri si shumë tri që kemi na sot, që duhet ta ndjekin rrugën ashabëve, ta ndjekin rrugën e njerëzve të urtë, ta ndjekin rrugën e njerëzve të mirë, të mos mbashtrohen me programet e fëlliqura, të mos u jese lakmia në ato studiot e ndriquara me dritat e dynjos, ato e në ersirë e gjehaletit. Dhe zë të dashë, qka i thakë një djaloshi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e përshëndeti, e përqafoj për herë të fundit, dhe i tha ja Muad, ndoshta kur do të kthesh nga Jemeni, nga se përcjellte për Jemen, dhe e këshilloj dhe tha ato e shumë njerës të ashpër, ato e njerës të egrë, ti me urtësi fton në Islam, ke kujdes ja Muad, me fjalë të urta, se ti e i ri, mund të zemra ytë të dëshrohe, mund zemra ytë të hidrohe, mund zemra ytë të trazohe, por ti ke durim se jetu bon misionin e Allahut jetë që në vend. Kur e përqafoj për herë të fundit, si që nga spjegon Muadhi radiallahu anhu, i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Muadhi, ndoshta kur dhe të vish ti në Medine, nuk dhe të më gjesh mu, dhe të vish në gjamin time dhe dhe të vizitosh varin ti. Kështu i tha këti djaloshi, filloj të qanë Muadhi një gjebeli, dhe urnin e pejgamberi të zbatoj, dhe në rrug të Allahu të ftoj panër prej, dhe urrit në umri muslimanve, të cilët e pranun shahadetin, në udheqen e këti djaloshit, në thiren e këti djaloshit të bukur, e pranun shumë njerëz islamin, por kur u kthi Muadhi në Medine, mo nuk e gjet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por e gjet numrin e muslimanve të rritur. Vllai dashur, kam për qëllim, a nuk do një ri jonë që ti bashkangjitet ti tabori, taborit të njerëzive të mirë, të pejgamberve, të ashabve, të ulemon, taborit të Muadhi ibn Jebel, të Musab ibn Omerit, taborit të Ebu Hanifes, të Imam Maliku, të Imam Shafiu, të Ahmed ibn Hanbeli, o vlezë të dashë, hufet i gjennetu bil mekari, o hufet i naru bil meledhan, o djalosh, o vlajim, ke parasysh, se rruga e gjehnemi të shështruar me dëfrime, rruga e gjehnemi të shështruar me ledhativet e përkoshme të shkurta të kësaj dunjojnë, ndërsa gjeneti është shështruar, rruga për gjenet është shështruar me provokime, me nënshnime, me vuajtje, me gjitha to e fiton gjeneti. Ahmed ibn Hanbeli, kur u burgos dhe u shti në burg nga rojtari i burgu, subhanallah, u mërzit shumë,
u sakaldis dhe u piklu, ju afru një djallosh pranë ti dhe tha ja imam am njef mu, tha jo brebin, tha po unë, po mund dhe din kretë të njoja, tha jo unë së të njofë, tha unë jëmë filan hajni, unë jëmë filan vjetësi, nuk ka në trupin tim vend që si jam rahur për vjedhje, por unë sa më lëshojnë nga burgu, prapë e vazhdoj rrugën, unë e duroj tha në rrugë të shejtanit, ati nuk duroj në rrugë të Allah, unë jam në burgë për hatër shejtanit, qka më thot shejtani, unë në vend e qoj, hitë që kongajet që hinë burgë, ati ke hinë burgë për hirë të Allah, edhe brëngosesh, kjo i dha shumë gajret, shumë e forcoj Ahmed ibn Hanbelin, e pastaj ai njeri u pendu, e pranoj islamin dhe u bo i urt dhe falë të namaz, Ahmed ibn Hanbelin kur merë të abdes tonte, Allah me më shiroft filan djalosh i njeri, i tha djali vetë, o babim, pse bën lutje për to, tha se ajmë ka dhonë gajret, ajmë ka thonë, o imam, unë për hirë të shejtani duroj, ti për hirë të Allah më mërzitesh, sa shpenzime janë të bo njerëzit për programe të fliqura, edhe hitë se kanë detë, o vlesit të dashë, financojnë për programe të fliqura, marin pjesë në programe të nditura, a ka guxim dikush prej neve të thot televizionit, unë e paguj për çdo ditë nga një orë të na kalzon ders dhe të na lexon Kur'an, a ka dikush, jo, na dhimbet, na nuk kemi, pra ne të kena ata, o vlesit, pra ai miri o shumë i shtrejt, nga se të mirët janë rarë, i rarë, i mirë është i rarë, pra ndër shumë i shtrejt, sa ton e lata hekur, nuk mund të ablesh një kila ari, po sa kila ari, nuk mund të ablesh një gram diamant, pse? Sa jo është i rarë, pra i rarë është i mirë, të rarët gjithmonë janë të mirë, dhe të mirët gjithmonë janë të rarë, mos më bashkëra ku dhe në ti kembet vetë, asniherë nuk e vetë, i ke me lachet me vetë, ke njerëzit e mirë me vetë, ke uleman me vetë, se gjithmon njerëzit e mirë o vlezët të dashën, kanë qenë patë për kanë qenë të vleshën, pra kanë qenë uleman të ato të cilët kanë ndryqu ruzën në toksonë, ata të cilët kanë duru për hirë të Allahën, edhe pse Allahën në gjelanë në thotë, ma ju kalu leke, illa ma kad kile li rusullim min kablik, mu ashtu si që është përdojë, fjala e ndytë për pejgamberët, akuzat e shpifje për njerëzit e urt, ashtu bashdojnë edhe sot, me gjitha to i urti dhe i udhëzuari, duhet të ketë durim, se aj vepron për hirë të Allahum, aj që vepron për hirë të Allahum, shpërblimin e pret për Allahum, in uridu illa islaha mes të taatu, shtu kanë thonë pejgamberët, unë nuk du kur gjohë vetëm du të përmirsoj, aqë sa ka mundësi, dhe ma taufiki illa billah, dhe ma taufiki wa atisami illa billah, ndërsa suksesi dhe përkrahja është për Allahum, aj që punon në rrugë të marë, e ka Allahum me vete, suksesi nuk është do mëzdojshme të shifet sot, o vlaj dashë, suksesi të mirë zbanon, por Allahum nuk e humbat, elbiru la e blan, mosme, kështu njerëzit tonë e kanë bo një shprehi, abe letë folin hoxalarët, badi hava mon, nuk ka hajë, jo, mos të uja shtë, ka hajë, elhamdulillah, mos të letë folin tri, kush i ngonë, badi hava mon, u prish dunjoja, jo, vlaj dashë, dunjoja nuk u ka prish, dunjoja su ka prish, u kemi prish ne, se dunjoja është në regu, toka e nde bereqetin e jetë, deli e nde e rezaton si përfaqen e tokës, e nde hana ndryqon natën, e nde ijet e bëjnë detyra në vetë, e nde bimët bimë në kohë të vetë, e nde Allahu Gjellalu Gjelal e qonë rahmetin dhe bereqetin, dunjoja është bihajrë, dunjoja është me plët të mira, por disa njerës janë prish, e disa janë frigu, nga se të këqitë duken shumë, dhe thotë s'ka më mirë, a bon shkoj edhe unë me ata se kam betë vetë, e ta shke dështu. Kur thua, a bon shkoj edhe unë me ato se kam betë vetë, atëherë ke dështu. Pra që ndrovë lojdashur si graniti, mos u dërzot para të keqës, mos u dërzot para modeleve të huaja, dhe dije se modelet e huaja nuk nga bënë të mamë, o lojdashur, nuk nga bënë të mamë modelet e huaja, nuk nga bënë të mamë farmerkat e shkime në gjumë. Unë e pashtë një të rinjë një ditë, i kishtë e shkri farmerkat, ju duk të gjuhni, vëllahi mërë gjuna, thash, ingrati student, nuk pas ka të blej farmerkat, kur i thash një, tha, jo, është për të jasë dina, tha, thash, vetë i shkri në që, që ashtu ka dalë mërë. Po le, a në Paris jemi, pashtë zotin, ku jemi në? A në kafiqat e Parisit, ku jemi në?
Na jemi, elhamdulillah, në mesin e muslimanve, po nuk në ka hije të shkim farmerka, nuk në ka hije të ngushtem farmerka, nuk në ka hije pia tona të hecin si në Paris, se jo kemi shku edhe atine jo kemi kalu me qoroditje, po jo me kompjuter dhe me dije, jo me matematike, fizik, jo me biologjie, kimi, jo me punt mira, po me të qia jo kemi kalu, po jo të gjithu nuk jam pesimist, unë nuk të zohën mëjdojtë. A e dini pse? Se e mira është e shtrejtë dhe nësë është pa. Në këtë parim duhet të kemi me vetë. Ta dim që të mburem dhe të krenohemi. Nëse mbesim vetë, po nuk kemi vetë vetë, elhamdulillah. Islami përparon në vlezër të dashur. Nuk e di sa jeni më rjedhë. Më të modhe në Amerike pranën Islamin. Ashtë sa surmohet Islamin, më të modhe në Amerike pranën Islamin. Më të modhe njërzit e shkolluar në Evropë pranën Islamin. Islami për çdo ditë rritet dhe shtohet. Islami për çdo ditë forcohet. Së të kurani, mosë në kështohet. Mos të një shkoj islami, shku njerëzët ti në qafën, ma më dashë, mos e bësh prehi këto, mos u shfrigo, mos u frigo, mos u drishto. Islamin Allah e ka garantu, islamin Allah e ka siguru, fatlun janë ata të cilët qëndrojnë në sërati mustekim, fatlun janë ata të ri dhe të reja që të qëndrojnë në rrugën e drejt, në rrugën e Allah. Mjerë janë ata të cilët të rëzohen, dhe shkojnë bas modeleve të huaja, duke mendu se ashtu do tjenë të përparuar, duke mendu se ashtu do tjenë fitus kanë gabu, keq dhe trash kanë devju, por ne i lutemi Allahu Gjellal, këtë Kur'an që e kemi me vete, dhe sunetin e pejgamberit që na e kalon miras, i dashmi jonë dhe i Allahu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta respektojmë o vëzër të dashë, ta ndëgjojmë dhe ta ndëgjojmë Kur'an i Kerimi, ta respektojmë pejgamberin, ta dumë pejgamberin dhe ashab të ti, ti dumë ulemon që i kalon bas vete, ti dumë ato që kanë kontribu për Islam, ti dumë pejgamberet dhe ulemon, ta dumë Imam Azam, ta dumë Imam Shafiun, Ahmed ibn Hanbel, Imam Maliki, ta dumë Ibn Tejmim, ta dumë Hasanul Benna, ta dumë Sejt Kutub, ta dumë Nasruddin Albani, ta dumë Abdul Kadir Arnauti, ti du ulemon që kanë kontribu, ti du ulemon që jetën për këtë din e kanë fliju, e të mos bëhmi bishti të ketë, të mos bëhmi halkë në zingjinin e të këqive, po të bëhmi halkë në zingjinin dhe në taborin e të mirve, e Allahu Gjellal me të mirët, inshallah, në bashkon në ditën e mahshert. Allahu Gjellal me të mirët në bashkon në gjennetin firdaus. Nga të fqit në shpëtof në dunjo dhe në ahiret. Nga të fqit kult mës në afroft as në dunjo as në ahiret. Lusim Allah në gjelar, rinin ton në islam të uvzon. Rinin ton në islam të drejton. Rinin ton në islam të forcon. Rinin ton modelet e huaja të mos e mashtron. Rinin modelet e huaja të mos e frigon. Por modeli më i bukur është ajtë të cilin e kemi ne. Inna dina inda Allahi islam. Lusim Allahu Gjellal, pleqve tonë të jep jetë të lumtur dhe shëllet të plonë, të varfurit tonë Allahu t'i pasuron, të somurit tonë t'i shëron, të burgosurit tonë t'i liron, të vdekurit tonë t'i moshiron, mba muslimonve në ruzë dhe në toksor, Allahu t'ju ndihmon. Muslimon kuda që gjinden, Allahu nga zubumit këqive t'i shpëton. Lusim Allahu Gjellal, nga azabit i gjehnemi të në lërgon, gjennetu i firdausin nasib të në mërë. Ela in ahsen el kelami wa eblegani dham. كلام الله الملك القادر العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى خاتمهم وسيدهم أجمعين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى
والعفاف والغنى. اللهم اهلك الظالمين بالظالمين، والكافرين بالكافرين، والمنافقين بالمنافقين، ونجنا بينهم آمنين سالمين. آمين يا رب العالمين. اللهم يا حنان يا منان، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إنا نسألك أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها
هزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير صدق الله العظيم تداشر غزر مسلمة الله جل شانه وجل جلاله مكت آيت كريم تعرضنا الله عالم بمراده نيتن ديسا منو ذمارم ديسافري ننهي نفيال وتا الله ذو الجلال ذمن كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام دوك ايولوت الله تفوتي بلوت الله تجد ديشم ذا بلوت مشيرشم كأي مفوتين بهت مبار مسلمان پرej zulumit të zulumkarve Allahu t'i shpëton ndërsa zulumkarët mez vete t'i shkatëron po ashtu na lusim Allahu dhul gjela që aj me mëshirën e ve neve si gjunahkar pre azapit të gjehnemit të nashpëton gjennetul firdausin nasib të nebë amin dhezër të dashur jemi në nëhijen e surës të bekuar surët të fusilet e posa qërish në njën ajeteve që lëtëzovat para jush inkuadrohmi me disa fjallë të shkurta që të hargjëm sa minut nga jeta jonë mjaft të shkurt duke shpresu në Allahu dhul gjelal që frimarjet tona të cilat i hargjëm në këtë vend dhe në këtë moment Allahu me gjennetul firdaus të ne i kompensoj amin vlezër të dashur vazhdojn ajetet kuran një keri ajetet kuranare që të na edukojnë, të na mësojnë, të na furnizojnë me njohuri, të na frymëzojnë me urtësi, pasi që Allahu dhul gjelal e bën obligim për çdo besimtar që të vepron dhe të punon punë të mira, dhe punët i bën për hir të Allahu dhul gjelal, e pastaj t'i fton edhe tjerët në mirësi, dhe fjala ma e mirë ishte, fjala ti që fton në rrug të Allahut, ato e bën për hir të Allahut, dhe ato që ka e thot vet e punon, ato që ka e ndalon, së pari vet ndalohen, pra to ishin cilësit të cilat i duhen gjdo të qëllim mirë, gjdo të dashamirit të vet vetës, gjdo të dashamirit të njerëzis dhe umetit, pra Allahu dhul gjelal vazhdon të naspjegon, pasi që kuptuam se fjala me e mirë është thirja në rrugë të Allahut. Pastaj, njeriu, personi, individi i cili donë që njerëzit të udhëzohen në rrugë të Allahut, duhet të ketë durim. Dhe nëse dikush fjallën e mirë ja këthen me të keqe, a i duhet të keqen që ja këthen me të mirë. Wala të stëvil hasenetu vële se je e. Nga se e keqe dhe mira nuk janë të barabarta. Ti atë keqen këthe me të mirë. Kunu kesh shajara. Tha sallallahu alaihi wasallam. Bëhëmni si kur pema. Pema si gjujnë me gur, ajo nuk merë gur për toke, por lëshon frit nga degët e saj. Muslimani duhet tjetë si kur friti, si kur pema. Kur i gjujnë dikush ati me fjallët e ndyta, kur dikush e akuzon, kur dikush e nënshmon, kur dikush e shpionon, muslimani është si kur pema. Në vend tja këthejet keqen me të keqe, aja këthen me të mirë. Në vend tja këthejet gurin me gur, aja këthen gurin me frit. Kështu tha sallallahu alaihi wasallam. Dhe të jetë i durushëm, se Allahu dhul gjelal ato njërës i donë shumë, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar o vëllezër të dashur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar që të shahet gjeli, ka ndaluar të shahet gjeli, knusin, e dini pse? Sa ai të fton në sabah të falish sabahu, gjeli kënon në sabah, vetëm pse këndon në sabah gjeli, zgudzon me shah, dhe kur të këndon gjeli, dhe të thush elhamdulillah, se aj shef me lek duke kalu, kjo është në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o vëllezër të dashur, nuk ka asë një lëvizje, nuk ka asë një punë qoftë e madhe apo e vogël, që Kurani Kerimi dhe edukatori suprem nuk në kanë spjeguar. A ke ndëgju ti prej dikuj tjetër, se këti ndoni raport edhe me shpenzën Allahut, a ke ndëgju prej dikuj tjetër, prej ndoni filozofie, prej ndoni filozofi, prej ndoni njeri të menqur, që të të kalzon ti raportin tëndë me knusin, e që është raporti itë, kur a i këndon ti du të thush, elhamdulillah, se këtu pari ka lën një melek. E kur të bënd zonin e ti, kur të ngren zonin gomari,
Çëgët me thonë ti, do të thush e audhë billahi min e shejtani rajim. Pse ja Resulallah, se gomari kur shef shejtan, kur shef gjin, palën dhe ngrezoni. Pra ndaj, vëlezër të dashë, ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të shahet djeli sa ajt të ngrenë në sabah. Djeli kënon në sabah. Lokman Hakimi i tha birit vetë, o biri im, mos u bon maj dobet se djeli, a i ngrihen sabah këndon e bon zikër Allahun, ti e mlan kryet me jërgon. Po ki ka arsije se veç sa ka ra, se gjithë natën ka ndajt në kafe internet. A djeli ka ra me vakt, ka ra kur është sënet, kur falet jacija të bim, kur thiret e zani sabahit të qohemi. Kjo është minimumi. Nëse s'kemi pas mundësi të ngrihemi natën të bëjmë zikër Allahun, e të falim dhe një reqat namaz, e të bëjmë istikfar, në tretën hiset natës, që Allahu Dhul Gjelal thët, a ka kush bën tybe, tybe t'ja pranoj, a ka kush kërkon falje, gjunahet t'ja fali, a ka kush lip diçka t'ja jap, pra vlezët të dashën, e tash. Fe ilis të këbaru, nëse ato të cilët ti fton në rrug të Allahut, bëhen mende më dhe. Istikbar, bohen mende më dhej, bohen kibërdar. E atëherë, fa inë levina inda rabike, ju se bihune lehu bilejli vë nëha, ti mos u brengos, se Allahu nuk ka nevoj për namazin ati, Allahu nuk ka nevoj për shahadetin ati, Allahu nuk ka nevoj për leximin e Kuranit ati, as timin, as tondin, as natyre tjerë, a nuk ka nevoj, por ato janë për të mirën tonë, e nëse dikush bëhet mendje madhë, vëllezër të dashëm, mendje madhësia është shumë e urejtur. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thonë, nuk hin në xhenet ai që ka një grimc të kibrit. Ai që ka një grimc të cit të kibrit, nuk hin në xhenet. Subhanallah. Pastaj tha, tri grupe të njerëzive të parë që do të hinë në xhenem. I pari, emiru mutasallit, një udhëheqës zullumqar. I dyti, ganiju laju eddi zekatehu, një pasunik i cili nuk e lanë borgjin e vetë, nuk e jep zekati. I treti, fakirun fahur, një fukara krelat, një fukara mendje madhë. Me qënë mendje madhë ndaj njerëzive, është gjunahi madhë, pra nuk hinka në gjeleta njëri që ka qibër, sa grimë të atomit, po me qënë mendje madhë, më mbajt i madhë ndaj Allahu Dhul Gjelal. E me thonë unë së nbinë sejsh dhe bevla une, pa e prishi peklën e pantoleve une, pa e ve balin unë në tokë dhe, ki bal a bjen në tokë, a i bal që nuk bjen në tokë për Allahun, a i është inzim i turprum, du njo dhe në ahiret, pa e nuk e shevet vete. O vëlezër të dashë, kibri është mëkati i parë, kundërshtimi i parë i cili është bo Allahut Dhul Gjelal, gjunahi i parë i cili është bo Allahut, është kibri. E kush e bani kibrin? Shejtani. Pra kibri është ves i keq i shejtanit. Kundështimi i parë që u bë Allahu Dhul Gjelal ishte nga mendje madhësia. Nga mendje madhësia kur tha shejtan alayhi lane. Pasi ndëgjoi porosinë Allahu Dhul Gjelal, që ai të përkulet për Adem alayhi salam, çka tha? Ene khairun minhu. Un jam më i mirë se ai. Ruaj vëllajtash. O muslimani nderuar, ke kujdes preq kësaj fjales, unë. Dy kanë thonë unë e kanë thi qafë. Shejtoni tha enë, unë, jam maj mirë se ajë. Allahu Dhul Gjelal e përjashtoj prej rahmetit vetë. Tha fa khruq, inë në kërëgjim. Hi, largohu nga mëshira ime, dhe ti i dëbuar nga mëshira Allahu. Për gjithmonë, i dyti që tha unë, ishte Firauni, tha enë, Rabbukumul A'la, un jam Zoti juaj më i lart, un jam Zoti juaj. Si e pat fundin, Allahu Dhul Gjelal e fundosi në fund detit. A ti je më i madh? A ti je Zot? Ti je Zot që s'e shpoton vetveten prej garkit, prej fundosjes në ujë, kështu hakmur Allahu Dhul Gjelal. Pra gjunahi i parë, kundërshtimi i parë që u bë Allahut nga kibri. Kundërshtimi ditë që u bo Allahut dhe gjunahi dytë, ta ma qërë lëku, mos ngopja, ku shëmoni këtë gabim, Ademi a.s. nuk i kënë bolë pëmët dhe perimet, ushtimet e gjenetit,
I mbeti sini të druni ndaluar, nga se nuk i kish mjaft ato qerat. E qka ketë gjezaja, qka ketë dënimi për këtë mos mgopje, për të maqarlëkun, i humbi të gjitha ato qerat. Njeriu që një bëtë të maqarë, dhe do të hanë pa mas, dhe nuk mgopit, fundi i ti i humbi të gjitha ato të mira që i ka. Jo e keni pa vëzët të dashën, që njërëzit të cilët janë ushtje pa mas, vinë në smundje, ku mjeku janë dalë edhe ato që ka mund t'i hanë më vonë, nga se ka hongër tepër, ushqimi të pruar është ndaluar. Një ashabi pejgamberit njëherë ishte fri dhe kishte rajë smundë, piti pejgamberit, tha, qka ka? Thanë, ja Resulallah, u ka fri. Tha, si u ka fri? I ka bot dëmdo një ushqim edhe u fri? Tha, jo, ja Resulallah, u ka fri se ka hongër tepër. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vallahi, nëse çaj njeri vdes nga kjo që ka bo, as marr pjesë në vorrim, as ja fali gjenazë. Nëse një njeri vdes nga ushqimi i tepruar, pejgamberi tha, as që marr pjesë në vorrim, as ja fali gjenazën. Ke kujdes o vëdashur, nga ngopja e tepruar, e sidomos nga mos ngopja. A, nga ta maqarlëku. Adem a.s. dul prej gjeneti se aj nuk i pat mjaft ato të cilat i kishte lejuara, por i mbecini të ndaluara. E gjunahi i tret, sebeb haseti, gjelozia. Kabili nga gjelozia që pat nda i vlau të ti Habilit, ngriti dorën dhe mbiti vlau unë e vetë. Këto e gjunahet e para, o dhe zër të dashu, këto e gjunahet të cilat, nga të cilat duhet të ruhemi me vëmendje. E para, mendje madhësia. E dyta, mos ngopësia. Ta ma qëllëku. E treta, gjelozia, hasedi. Zotin arruj të gjithë neve nga të gjitha të gjithë veset të këqia. Pra vëzër të dashu, fe inis të këbaru. Nëse dikush mbahet mendje madhë dhe Allahut nuk i përkullet, Allahut nuk i banu që dhe nuk i banë sejde, Allahut dhul gjela nuk ka nevoj për sejde në askujt. As për rëqunë e dikuj, as për namazin, as për zëqatin, as për agjerimin. Allahu Dhul Gjelal nuk ka nevoj, nga se ka kush e madhron ato. Felledhina indahu, ata që janë tek aj, pra ata që janë pran ti, me laqit arshjelas, e me laqit që si dim ne, ju se bihu në lehu bilejli, u e me har, ato e madhrojnë Allahu Dhul Gjelal, nat e di, u e hum lajes e mun, dhe kur nuk mërzite, kur nuk lojnë, nuk thonë, valla hoxha e zgati, valla e zgati namazin, ki për e bon tepër, ata nuk lodhen, natë e ditë e madhrojnë Allahu Dhul Gjelal, kur nuk lodhen, disa me laqe, prej kur i ka kryu Allahu Dhul Gjelal, rinë në këmë, disa rinë në ruku, disa rinë në sejdë, disa rinë në të hijat, ndërsa ti e dhe unë, me një namaz, me një kiam të shkurt, me një ruku, sejdë dhe kia të shëhut të shkurt, e fiton meriten atyre që gjithmonë rrin duke ju lut Allahu Dhul Gjelal. E pasaj, Allahu Dhul Gjelal thot, alam tara anna Allahe yasjudu lehu men fis semawati wa men fil ard. Allahu ti përkullen dhe i bënsejde qka ka në qiej dhe në tokë, wa shamsu wal kamer wa nujum, dili hana dhe ijet, wal gjibalu wa shajar wa dëvar, kodrat, dronë dhe kafshët. Subhanallah, a mbet diqka pa përvend? Ato qka e në qirë dhe ato qka e në tokë, dili hana ijet, kodrat, dronë, gjalesat, qira, kafshët, shpenzët, insektet, wa kathiru minë nasë, edhe një numër i madh i njerëzive. E këtu undajten, disa njerëz po, e disa jo. Ndërsa gjalesat tjera, krijesat tjera, të gjitha e madhrojnë Allahu Dhul Gjelal, zgjedhje ju ka dhënë vetëm njerëzive, prandaj disa e kanë zgjedhë që sot talon punën ta falin gjumon. Disa e kanë zgjedhë që të mos e lon punën dhe mos e falin gjumon. Disa e kanë zgjedhë talon lojen, talon zefkin, ta falin namazin. Disa sën e kanë lon, pra kanë zgjedhë dikush ato e dikush tjetërën, prandaj Allahu Dhul Gjelal thot, o vëzër të dashur, pas gjithë kësaj, elem tërë, enë Allah, a nuk e shef, se Allahut gjdo gjo i bon sejde i përkullu, pas taj, elem tërë, a nuk e shef, toka, e cila është e vdekt, toka,
bëhet e vdekur. Nga thatësia, toka vdes. Subhanallah, nuk vdes toka. Vdesin bereqetet, drojt, pemët, lullet, perimet, bimet, vdesin. E ulin krijet. Kur ta shosh lullen, e ka ul krijet. Nga thati. E qka bënë Allahu Gjellal Gjellal pastaj? Fe enzelna alehel ma'e. Ne pastaj jalshim ujin, jalshim shijun. Fe htezet warabet. Me njëheri qelsit dhe njallet. Subhanallah. Me njëher bima, gjethi i cili u ka vishk, u ka zbeh. Sa t'jalshim shijun, rin njallet. Njallet për sëri. Inna alladhi ahyaha la muhyi al-mauta ai cili e ngjalli bimën e bereqetit ai cili e ringjalli sipërfaqen e tokës e ringjall edhe njeriu pas vdekjes a nuk e ke shembull të qartë këta a nuk e ke pa tokën a nuk e pam tokën para prej djena ton a nuk e pam se çka u bën Allahu dhul jalal natën e çon shiun kur të ngrihesh në mëngjes u ka ringjall çdo gjë u ka rinjall, që ashtu Allahu Dhul Gjelal do të rinjall edhe njeriun pas vdekis. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, shembulli asaj që ka më ka zbrit mu, pra shembulli Kur'anit, shembulli mësimeve të pejgamberit, është si kur shiju me tokë. Ndëgjo shembullin e pejgamberit, o vajdashu, ndëgjo mirë shembullin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shiju dhe tokë. Nga qëllë i binë di gjara që rinjallë. Nga qëllë i, Allahu Dhul Gjelal lëshon rahmet dhe bënë rinjallë. E lëshon shijun rinjallë si përfaqën e tokës. E zbret Kur'anin rinjallë zemrat e njerëzive. Pra shiju rinjallë si përfaqën e tokës. E Kur'ani rinjallë zemrat e njerëzive. E tash zemrat e njerëzive jonë tre lojesh si toka që është tre lojesh. Kur bjen shiju, në tokë ka tre lojet të tokëve. Toka e parë është ajo e cila e pin ujin e shijut, e thith ujin e pasta jel bereqet. E thith ujin e pasta jel bereqet. Ajo është toka pjellore. Një loj toke është ras gurë. E mbat ujin, nuk e pin, por e ruan në formë të korites. Gur, i hapur, edhe grob, bjen ujë ati, ati e ruan ujin, pin shpenzët, pin kafshët, në disa raste pin edhe njerëzit. Pra, një lloj toke e ruan ujin, nuk e pin, nuk del bereqet për saj, por e ruan. Një lloj toke as nuk e pin, që të bëj bereqet. Pra e pinë, por nuk banë bereqet, dhe nuk e runë që të pinë qërët. Ajo është guravinë, tokjo pjellore, ujin e merë, po kur gjo nuk e presa. Ndërsa toka pjellore merë ujin e bereqetin, toka qëtër banë ujin pinë gjallesët, toka e tretë e merë e se kur gjo. Subhanallah, pra hëllesët të dashur, ajo toka që e merë ujin e nuk e bereqet, nuk e shëfhajri në askush. As që binë bereqet, as që mund pish në to. A e mban kulmi shpis, a e mban qatia ujin, a e mban qereminde? Subhanallah. Shiju kara mbi qereminde dhe në bafqen tonde. Bafqen minë herë nesër të regon se kara shi. Qereminde ta kalëzoj, jo e kanë shumë me një herë. Subhanallah. Nëse ki vu një korit në borë, u ka mbush me uj, e karur. Por, rasa e gurit, e cila është e përpjec, ajo as e pin, as e mban. Pra zemrat e njerëzive, jonë disa si kur toka e parë pjellore, e ndëgjon Kur'anin, e ndëgjon fjallën e pejgamberit, e ndëgjon fjallët e urtat të ulemave, pastaj i përpunon në mrendi dhe punon me ato dhe tjerëve jo për cilë. Kjo është toka pjellore, kjo është zemra e bukur, zemra e urtë e muslimonit, e merë fjallën e mirë, vetë punon edhe tjerëve jo për cilë. Allah në shala një zemrë të tijë në nasip të nëmë. Zemrë atjetër o vlezë, e ndëgjon Kur'anin, e kupton, por nuk punon. Kjerë dhe ju kanë zonë, e, mirë ishte me bo që shtu e kam ledzu një aje, e kam ledzu një hadis, që kështu për asip të. Aje merë, aje që ndëgjon e merë fjallën punon, a ki vetën kjerë dhe jaje, vetë nuk e pranon. E kam bajtë për kjerë, që ka tha për i gamberi sallallahu alaihi wasallam.
subhanallah, nga të mjeruarit, nga ato të penduarit në ditë të gjykimit, janë dy lloj njerëz. Disa të pasur dhe disa të dishëm. Disa të pasur dhe disa të dishëm. Pse disa të pasur? Por një person ka fitu me djerës, është mbi tanë jetën e ka hargju, rinin e ka hargju, ka grumbullu, ka grumbullu, ka vdek e kalon. Kur gjatë para shpirtin dhe vetë s'ka punu, va kalon tjerve. Gjalli ka arë dhe ka trashigu, ka qeni menqur, ka dhën zëqat, ka bo hargjullat, ka dhën sadaka, ka ndihmu. Kur dalën ditë mahsherit, me laqit i thonë gjallit të ti, i cile ka trashigu pasurin e babës, i thonë hajde ti për gjenet. Baba kur ta shef gjallin, birë ku jetu shku, në gjenet të bo. Me qka e fitove? Me dorëdhanë, me gjumet lëk kam dhënë. O birim, po ti ke dhënë prej pasunis time, jo si ishte iqja, e iqja kesa ke gjallë, ma la e mu, unë e dhash fitova gjenetit. Mjerë për atë. I dyti grup, disa të dishëm. Qerve ju kanë kalzu, vetë s'kanë punu. Aj që kanë dëgju, ka fitu. Kur të thirin me lachit për gjenet. Hoxha, aj dishmi, aj që ka kalzu, e ka rujt ujin, vetë se ka pranu, për e ka rujt për tjerët. A i ka rujt fjallët e mira për tjerët, vetë s'ka punu. Kur të shef gjematit, ku shkon me dhati, kur të shef hoxha një gjallë të ri, para hoxhës në gjenet. Po gjallë, ku shkon me ti? Po në gjenet të rujt. Po, si e ke fitu, me pun, kam agjeru, jam falë, jam lutë, pun të këshia s'kam bo, kam studiu, po kushti mësoj të, po t'i bre hoqë, oh njeri une, unë ja ku në kalzu, ki ka fitu, une kam hunë, subhanallah, pra kjo është ajë loj i dit i zemrave, të cila, e mbanë fjallën, ja u tregojnë tjerve, vetë nuk punojnë, ndërse e treto, vëzër të dashën, jënë ato zemra me vesh të shurdhuarë, Lezohet Kur'an e së ndëgjon, fol hoxha a së mërvesh, edhe ka bo popullata jo një tradit dhe thot, hoxh, kënde hin, kënde dhe. Jo, i të kishë hin, kënde kishë mbet, diqka mrenda, po hiq s'ka hin. Hiq s'ka hin, jo i të vajdashë. Subhanallah, pra, atët të cilët kanë zemër të pastër, e ndëgjojnë fjallën e fes, edhe respektojnë. E ndëgjojnë dhe respektojnë dhe punojnë, ato e në fatlu. Pra ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në pruni këtë shembull me zemrat e njerëzive dhe me llojet e tokës. Pra lusim Allahun xhelal që zemrat tona t'i bën prej atyre që ta pranojnë fjallën e mirë, vetë të punojnë edhe tjerëve të o tregojnë. Zoti të na ruan pra se zemrë e cila e ruan për tjerët e vetë nuk punojnë. E sidomos Zotit na ruan prej asaj zemre, as që ndëgjon, as që tjerve jau përcjell, as që punon. A di çka thotë? Unë me këtë sport nuk merrem. Kështu thotë, unë me këtë sport nuk merrem. Çështja e fes mund nuk më intereson. Ai që thotë kështu vllai dashur, është çajo lloj toke e cila e ka pi, as që ka dhënë bereqet, as që ka rujt për dikent. Prandaj vëllezër, është mirë ato çka e ndëgjon ta përcjellësh. Mos e le këtu në xhami. Ju kisha lutë sinqerisht o vëllezër të dashur. Kudo që të gjendeni dhe ta ndëgjoni fjalën e mirë, mos e lini në vend. Merre me vete. Tu shku për udhë e epja dikujt. A ke po vëllezër të dashur? Do njerëz janë xhumetë, dalën në treg, dalin në pazar, i mbushin ajllonet, tu shku për udhë, ja jep dikujt diçka e kumrin te shtëpia çon diçka. A disa, a kish pas në gjithë, ti mbushish në elonet e ti losh në tezë, gjithë shkoj shpras të shpijin. A ka logik shtë, i mbush edhe i le. Jo, lojdash, mbush i dhe meri. E mira është të losh di shka për udhe, e a qëtërën ta qështë të shpijin e këtë familja yte. Pra, ato që ka këndi gju, duke shku të shpijin për udhe, e ndal një gjaltri dhe ja ka lëzon. Kur ta gjatek ish një vla të andit, ja spjegon. Kur shkesh të shpia, im lef familjen dhe ju tregon. Se qka ke ndëgju me një tribun, qka ke ndëgju me një gjami, qka ke ndëgju pre një fjallit, pre një njerit fjallit e urta, e ke taku një njerit, ta ka thon një fjallit mirë, mëse le, mëse mba për vete, se e haron, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu tha, fatlum është ai njeri, dhe faqe bardh është ai një. A njeri, dhe ftyrë barë do të qëtë në hiret, a njeri, i cili e ka ndëgju një fjallë të mirë, pasaj e ka kalzu tjerë, ja u ka përcjel tjerë, nga se shumë ka pre atyre që e ndëgju në mënyrë indirekte, e mbanë mentë ma mirë saj që ka ndëgju në gjami, se ka gjasa ti të harësh,
Edhe tani thua, kanë pas në dëgjuni fjatë mirë prej njëherë për një hoqë. Pas mba mërë prej hoqë të ashtë harroj, po kanë zoa sa se ke harru. Kanë zoa dikujt sa se ke harru, epja dikujt. Epja dikujt ajë tani e mba mërë. E tani shkon nesër ti thua, be, ta pa ta thonë një fjallë, valë më se ke mbajt mërë, a i ri e ka mbajt mërë dhe të thëtë po. Kjo kështu kështu ka qenë, pra hëndezër të dashën. Kjo fe i ka bazat, e ka burimin, në Kur'an, në Sunet, në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj na tërheq prejqen, që të ndëgjojmë fjalë të mira, të flasim fjalë të mira, të mos bëhemi mendje madh, të mos kemi kibër Zotin harruar. O vëllezër të dashur, të mos bëhemi mendje madh. Ai që nuk është mendje madh, ai mëson. Ai që nuk është mendje madh, çdo kujt mirën ja tregon. Ndërsa ai që ka kibër, as don të ndëgjon prej dikujt, as don ta pyet dikant, pyet për vëllezër filanin. Ja vetëm thënë halkit se pas ka ditë. Po ma mirë është sot të të thënë se pas ke ditë, se sa mos e dish gjithë jetër. Pra mendje madhi nuk mësohet kur një herë. Vëllezër të dashur, prandaj Allahu Xhel Xelal thot, tek Allahu ka me laqin të cilat e madhrojnë Allahu natë e ditë dhe kur nuk mërziten. Pa marë parasysh njerëzit që ndahen në sa pjesë, disa e madhrojnë, disa e harrojnë, e disa e kundërshkojnë, disa e sulmojnë. Subhanallah, lusim Allahu Xhel Xelal të na bën prej atyre njerëzime të cilën e adhurojnë Allahu Xhel Xelal, e madhrojnë Allahu Xhel Xelal, e përmendin Allahun dhe kur se harrojnë, i qënë salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e falenderojnë. Fjalët e mira vetë i kuptojnë edhe tjerëve jo përcjellin. Fjalët e mira i mbjellin në rruzin në toksor, sa i bereqeti më i duhur, vëllezër, vëllezër të dashur. Nëse thahet toka, thahet bereqeti, ka krizë për ushqim. A nëse thahet zemra, nuk e pranon Kur'anin, ka krizë për jetë. Dhe ajo zemër e cila nuk ka Kur'an me vetë, nuk ka hadis me vetë, nuk ka fjalë të ulemove, ajo është zemra e vdekur. Prandaj kur vdes zemra, vdesin gjithë gjymtyrët dhe vdes njeriu. Në atë aspektin shpirtëror e ka fjalë. Kur vdes zemra, kur e gërsohet zemra nga Kur'ani, nga feja, nga dashnia Allahut, kur ai nuk i bën sejdë Allahut, kur ai se përmend Allahut, atëherë zemra e tij është e vdekur dhe prej të vdekurit nuk vin kur farhajri. Lusim Allahun Xhelal, zemrat tona me Kur'an të na gjallëron. Zemrat tona me hadithet pejgamberit të na zbukuron. Trupin ton Allahun Xhelal me ibadet të na ndriçon. Me ibadet të në ndryqon natën e vorit, urën e saratit dhe ditën e gjykimit. Lusim Allahu Xhel Xelal, rinin tonë në islam të udhëzon. Pleqve tonë të jep jetë të lumtur dhe shëndet të plot. Të varfurit tonë Allahu t'i pasuron. Të sëmurit tonë t'i shëron. Të burgosërit tonë t'i liron. Të vdekurit tonë t'i mëshiron. Mbar muslimonve në ruzullin të kësor, Allahu t'ju ndihmon. Ndërsa zulum qarët, me zvete helash t'i ban. Ela ilah sëner kelami wa ablegan n كلام الله الملك القادر العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى خاتمهم وسيدهم أجمعين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اهلك الظالمين بالظالمين والكافرين بالكافرين والمنافقين بالمنافقين ونجنا بينهم آمنين سالمين آمين يا رب العالمين اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين توفنا مسلمين
وألحقنا بالصالحين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.